Shumë prej jush që kërkoni video tona nuk jeni subscribe. Nëse vërtet doni të na mbështesni, por nuk dini si, thjesht klikoni butonin subscribe. Është krejt falas. Nëse e bëni këtë, ne ju premtojmë ta dokumentojmë historinë e Shqipërisë në çdo epokë, me video që nuk gjenden askund tjetër. Republika e Kosovës shpalli pavarësinë në 2008 me 93% të popullsisë që figuron shqiptare. 2% që i ka imponuar shumicës një fjalë slave. Kosova është një emër i vonë që nuk përfaqëson vendasit. Në kohët e hershme, ajo quhej Dardani. Shqiptarët e këtyre trojeve e fituan lirinë më 9 qershor 1999, fal luftës së UÇK-s dhe ndërhyrjes vendimtare të NATO-s. Ata kishin rënë në regjimin jugosllav pas vitit 1945, në drejtimin e marshallit Josif Broz Tito. Shqiptarët e kryesuar nga balli kombëtar reaguan me kryengritje ndaj partizanëve jugoslav pas largimit të trupave gjermane. Grupi E i ushtrisë gjermane që po tërhiqej nga Greqia do të përballej me operacionin Kosova. Ushtria e dytë bullgare, e mbështetur nga 2 divizione jugoslave, si dhe 2 brigada të ushtrisë nacionale çlirimtare, tentuan t'i bllokojnë rrugën. Gjermania kishte okupuar Shqipërinë pas kapitullimit të Italisë fashiste. Protektorati italian u kthye në mbretërinë e shqiptarëve më 9 shtator 1943. Marshalli gjerman Maximilian von Weichs deklaroi: "Ne nuk vinë në Shqipëri si armiq, por si miq, dhe nuk ka asnjë arsye të keni frikë. Ne do të largohemi nga Shqipëria sapo ta shohim të nevojshme. Ne nuk do të ndërhyjmë në punët tuaja të brendshme. Ne kërkojmë bindjen tuaj dhe ata të cilët nuk do të binden do të ndëshkohen." Shteti do drejtohej nga patriotët Mehdi Frashëri si regjent dhe Mithat Frashëri president i ballit kombëtar. Që prej 8 gushtit të 1943-shit, ende nën Italinë fashiste kish filluar lufta civile. Enver Hoxha, me direktiva nga Miladin Popoviçi, sabotoi planet e ballit kombëtar për Shqipërinë etnike. Kosova dhe Trevat do t'u ktheheshin Jugosllavisë. Gjatë marrëveshjes së Mukjes, komunistët dhanë një besë të rreme, duke premtuar se do të luftonin së bashku kundër pushtuesit italian. Ky pushtues, për ironi, krijoi protektoratin italian të Shqipërisë etnike, pjesë e planit të Mussolinit për perandorinë e tij romake. Pas shumë shekujsh me vuajtje dhe padrejtësi, shqiptarët gjetën mbështetje tek fuqitë e mëdha. Dukej se më në fund ëndra u realizua. Kryesisht në administrimin gjerman, Trevat patën një zhvillim ekonomik dhe kulturor. U hapën qindra shkolla, u ngritën institucionet dhe u forsua vetdia kombëtare, sidomos në Trevat e Kosovës, Pazarit të Ri dhe Maqedonisë. Në rrugën drejt bashkimit kombëtar, shqiptarët ruajtën dinjitetin. Ata mbajtën besën ndaj refugjatëve hebrej, popullsia e cilëve u katërfishua. Në fund, Italia dhe Gjermania humbën luftën dhe Shqipëria u çlirua. Por ky ishte një çlirim i pjesshëm. Kosova dhe Trevat e tjera mbetën të tradhtuara prej çetave komuniste të drejtuara nga Jugosllavia. Më 30 maj 1913, në Traktatin e Londrës, vilajeti i Kosovës i u dha mbretërisë së Serbisë. Gjatë luftës së parë ballkanike ndodhi gjenocidi më i madh ndaj shqiptarëve. 300.000 të vrarë dhe qindra mijëra të dëbuar. Oficeri britanik Christopher Berdut Thompson përmbledhi ngjarjen rrënqethëse. Asgjë më e tmerrshme nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës, as në gjithë historinë e luftës. Po ky territor që ju dha fqinjve ishte pikërisht zemra e kryengritjeve më të fuqishme anti-osmane. Më 10 qershor 1878,
të gjitha vilajetet shqiptare shpërthyen në revolt duke formuar lidhjen e Prizrenit. Udhëhequr nga Abdyl Frashëri, ajo kërkonte pavarësi nga porta e lartë. Lidhja u shpërbë pas ndërhyrjes së ushtrisë osmane në Slivov dhe presionit të fuqive të mëdha në betejën e Ulqinit. Mijëra shqiptar përfunduan të internuar ose të ekzekutuar. Perandoria Osmane përdor për herë të parë emrin administrativ Kosovë në vitin 1877. Vilajeti i Kosovës shtrihej në rreth 32.000 km², më i madh se Republika e Shqipërisë sot. Në këto troje lindi edhe Pjetër Bogdani, i peshkvi i Shkupit, i njohur si Skënderbeu i dytë. Gjatë luftrave osmano-austriake, Pjetri u rreshtua me këta të fundit dhe udhëhoqej 6.000 shqiptar në çlirimin e Prizrenit. Fatkeqësisht, aleatët u goditën nga Murtaja gjatë marshimit drejt Prishtinës. Vetë Pjetër Bogdani era viktimë e saj, dhe kështu dështoi ndërmarrja më e madhe për pavarësi mbas Skënderbeut. Eshtrat e tij u zhvarrosën nga turqit tartar dhe ju hodhën qenëve në mes të Prishtinës. 29 vite më parë, udhëtari osman Elvia Çelebi dëshmoi se ky territor quhej Arnavut dhe shton se në vushtri banorët flisnin shqip, ndërsa pak prej tyre flisnin boshnjakçe. Në shekullin e 15, Principata e Dukagjinit shtrihej nga Lezhë deri në rrafshin e Dukagjinit. Prisi i saj, Leka, ishte një nga themeluesit e lidhjes së Lezhës dhe u bë udhëheqësi i saj pas vdekjes së Skënderbeut. Nga përmendjet e para të toponimit Kosovë është në betejën e Fushë Kosovës. Princat ballkanik, ndërta edhe shqiptarët e komanduar nga familja Muzaka, u përplasën me pushtuesit osman më 15 qershor 1389. Ky emër slav ka kuptimin vendi i zogut të zi. Në vitin 1355, Principata e Dukagjinit u përfshi pjesërisht në territorin e pushtuar nga Stefan Dushani. Ai zgjeroi pushtetin duke goditur mbrapa krave perandorinë romake të lindjes gjatë një lufte civile. Kontrolli slav mbi trojet shqiptare ishte i lëkundur, siç dëshmohet edhe nga një prift katolik më 1332. Dëshiroi t'i kthehej mbretërisë së Rashës për të treguar se si mund të pushtohej. Kjo mbretëri është e lehtë për të pushtuar. Ajo banohet nga dy popuj, pra shqiptarët dhe latinët, të cilët i përmbahen të dy kishës katolike romake. Shqiptarët e vërtet kanë një gjuhë krejt të ndryshme nga latinishtja. Megjithatë, ata përdorin shkronja latine në të gjithë librat e tyre. Shqiptarët nga ana e tyre, të cilët janë populli më i madh nga të dy, mund të mblidhnin mbi 15.000 kalorës për luftë sipas zakonit dhe mënyrës së vendit, të cilët do të ishin luftëtar të guzimshëm dhe punëtor. Ai vazhdon. Meqense latinët dhe shqiptarët e përmendur vuajnë në zgjedhjen e padurueshme të udhëheqësve të tyre të urryer slav, të cilët ata i përshmojnë populli i munduar, peshkopët dhe abatët shpesh të mbajtur në pranga, fisnikët të zhveshur nga të drejtat, do të besonin se po shenjtëronin duart e tyre me gjakun e slavëve, nëse një princ francez do të paraqitej para tyre, të cilin ata mund ta bënin udhëheqës. 1.000 kalorës francez dhe 5-6.000 këmbësor mund të pushtonin lehtësisht gjithë gjatësinë e gjerësinë e kësaj mbretërie. Ndër princat që kundërshtuan më ashpër ishin muzakajt, të cilët arritën të kapnin në betejë edhe një djalë ose të afërm të tij të quajtur Urosh. Dushani nuk u pranua kurrë zyrtarisht as nga papa, as nga perandori romak, duke mbetur thjesht një autokrat i vetshpallur i serbëve. Në shekullin 13, perandoria romake ishte e tkurrur. Pikërisht në këtë periudhë lindën mbretëritë slave dhe shqiptare. U dallua mbretëria e Arbërisë dhe në veri ajo e Rashës, e cila pushton territoret e Kosovës rreth vitit 1208. Ata shfrytzuan goditjen e rëndë që pësoi Konstantinopoja nga kryqëzata më 1204. Është hera e parë që rajoni i Kosovës bie në administrimin e Principatës slave. Një shekull më parë, princi i saj, Stefan Nemanja, ishte mposhtur në betejën e Moravës nga perandoria romake, tentativa e parë për t'u zgjeruar në Kosovë.
Këto territore kishin qenë pjesë e temës së Bullgarisë, me qendër Shkupin, krijuar më 1018. Perandori romak Vasili II nënshtroi bullgarët dhe mori titullin Bulgaroktonos, ose vrasësi i bullgarëve. Në shekullin e 10, cari bullgar Samuel përmend arbërit. Ka 12 gjuhë të gjysmë besimtarve: alemanët, frankët, magjarët, indianët, jakobitët, armenët, saksonët, polakët, arbanasit, kroatët, hizi dhe gjermanët. Pushtimi bullgar kishte nisur që më 897, nga ku mori emrin Themati Romak. Po si u gjendën shqiptarët aty? Ata ishin qytetarë romak me të drejta të plota civile dhe fetare. Kronikani Mikhail Ataliati thot: njerëzit që dikur kishin qenë aleatët tanë dhe që zotronin të njëjtat të drejta si qytetarë dhe të njëjtën fe, albanët dhe latinët, paprit mas u bën armiq kur Mikhail Dokeniani e drejtoi komandën e tij kundër udhëheqësve të tyre. Si rjedhoi banorët e asaj treve i përkisnin të dyja kishave, greke dhe latine. Ndryshe nga popujt slav, populli iliro-romak përdorte që më herët të dy alfabetet. Por në shekullin e 9, në përpjekje për të konvertuar paganët slav, perandori Mikeli III urdhëroi studiuesit Kirilin dhe Metodin të krijonin alfabetin cirilik. Ky alfabet u shfrytëzua më pas nga elitat slave për ndërtimin e kishave të tyre kombëtare. Megjithatë, në të njëjtat kisha dokumentohen shqiptarët me plis, si tek afresket e manastirit Pejës. Një prift irlandez rrugës për në Jeruzalem tregon: shqiptarët nuk mbajnë kur kapuç, por një kapele të bardhë, të ulur pothuajse rrafsh përpara dhe të ngritur prapa, në mënyrë që flokët e tyre, gjatësia dhe bukuria e të cilëve janë burim i madh krenarie, të duken sa më të hishëm për syt e vëzhguesit. Madje, manastiri i Deçanit mendohet të jetë ngritur nga një prift franceskan shqiptar, i quajtur Vita, nga fisi Kuç. Shqiptarët i përdorën këto manastire deri në shekullin e 20. Para dyndjeve slavo-bullgare, kjo provincë iliro-romake kishte një emër tjetër. A ka shqipja lidhje gjuhësore me emrin Dardan, apo vazhdimësia mbetet ende një mister? Përgjigja fshihet në thellësinë e antikitetit. Ekipi i Plisit përbëhet nga dizajner, programues dhe studiues të përkushtuar. Synimi është ta zhvillojmë më tej kanalin, prandaj duam ndihmën tuaj. Përmes Buy Me a Coffee ose PayPal, ku çdo kontribut bën diferencën. Gjithashtu ftoheni të bëheni pjesë e komunitetit tonë në Patreon. Aty mund të na përkrahani si antar, kryeplak ose zonjë arbëreshe, secili me përfitimet e veta si të drejtën e votës mbi temat e ardhshme. Për mbrojtësit e vërtet të Plisit, kemi krijuar regjimentin e Stradjotëve. Aty keni qasje ekskluzive në burimet tona, shkarkim imazhesh cilësore dhe pjesë nga videot e reja para se të publikohen. Faleminderit që jeni me ne. Ju na jepni forcë që të vazhdojmë.